Oh, Zach. Som da. Drit av meg, og jeg drit. Yes, mami. Jeg er drit, men jeg drit. Jeg er palzink, jeg er ikke palzink. Jeg kan på tærtak om bøket gitt. Men kunne ikke samme år kadrin, men jeg kadrin er det sitt en vekk, jeg er vegel. Jeg mører driten på. Jeg driter hvis man sitter bak en vann, så... Hva er smak skjønne? Tjei, Jeg sitter hjem. Pes ikke kan rejt, men hun kører drit skal på. Det er dem rapp, det skal ikke. Men det er ikke på det, han er på det, ikke på det. Drita! Oj, drit! Vad är det ni gör? Pappa, man ska skifta en kakop, stress en kakop. Sjöv mig. Qau ka duhet kjo qytetia, u lodhe? Jo, e lodh, po putë jam këtë edhe në ato... Po, qka je të bëhat ti njerëve që po enesh, po qa bëhane të ditë që u lodhe? Kësh, mërë po enet, jë mytë të je këtë, se kokit ja këm e këtherat edhe plës të këm përkushtu i kong. Po, qëfar kong e ti mubre, po që sa vjetë i bjen kësaj qytetia kur ku gjoz bëhane? Ti të nga e që tash tiksti dhe që soj tana thuj zbanë. Po, qka knove ti, që 40 vjetë që sa e merësh me këto muzika ku gjoz bëhane, eq? Drit, mëse mase, por zëtën, mëse... Veç Kosovë, Vrava, Preva, kur gjë tjetë nuk bënë je? Shë, për më rënda që shto drita jame, për... Te pëdeut, këmë thunë një herë shkrep i herë të ramë, këmë e ditë ku Amerika sëmë pretë. Ka bënë e ti, qëre djali, që qëfar djali jena, për një mujtë ditë, që qëfar shpije më rëj? Që kë kalli e ka buat më gorë, për shka e të thonë, djali, jo, që Pele, atrovav, pele. Ma përskisit me dy zedit, ha? Kush? Jo! Kush e dreq? Jo! Kush bre kalzëm, kush? Jo! Kush mëre? Tani po dëni me di kecane, po dëni me prit. Qysh kesh të knun, nani hypi e shpun, bine dhe mam shaj, më tha, këtheu ka kjo arë, dhe së s'po mund ngëj, e ru ka buks me një herë dhe në tuk e qita. E qita në tuk vish kur ka arë, ma pëshoj, me një grusht në kuk. Pyte vet, a është he vërtet? Une me 5-2-3 shoka, me 5-6-800 vit. E qka i thati të na? Na jena mbretër, kryesore të kësaj natës, fuck babarekër, sëk dikën asë e gjatës, pam! E ku pëtë ti, drop it like his heart. Po mire pas ke thonë, mire, po majtim bops. Smokin marihuana si Jamaica, dale, kale. E ku pas një tatu, kejtu kanë të kesh, si ja kanë më shumë dorë me njëherë që qëshu qëra vesh? Jo! E kanë marrë vesh këtë Prishtina që më kanë rejpëm dhe më shpina, ma nuk dalë me kësynë për bina, po shkoj pak po shtrina. Haj me dërt, haj këm honë. I qinë herë mësëm kënë muzikë, këse ava në gërgorda, shka për kënë për mërë me muzikë folklorike, me muzikë populere, me qifteli. Edhe më unë herë pa të rejë në zablovë, të që shtë për. Së bënëme, që kanë më rëvlovë të repita që për rejën. Aj, zëtë. Të cikore të luna i pedrisi, më t'kan dhe, më t'kan fri, më t'allon.
the green.